Retorika e VMR DPMN-s mund ta lë këtë subjekt pa partner tek bloku politik shqiptar. Ushtruesi i detyrës kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari mbrëmë në emisionin Rruga Drejt ka deklaruar se fjalori i VMR-s anti-evropian do ta distancon Aleancën për Shqiptarët nga mundësia për të bashkëqeverisur në të ardhmen. Asesine nuk e përkrajm referendumin që don ta organizon VMR, sepse kjo na largon prej rrugës eurointegruese të Republikës së Maqedonisë. Kështu që ne asë që duham të dëgjëm dhe në qëfë se vazhdojmë vëmëroja me këtë vokabular, bile në largonë. Ne nuk jemi kundër identitetit të Maqedonasve, po për kundrazi. Në qëfë se ti largohesh prej rrugës eurointegruese, ti largohesh edhe prej identitetit tënë. Nuk ka ku shumë ndihmon Maqedonasve më shumë se sa NATO edhe Bashkësia Evropiane. Nga VMRO thonë se për të asnjëherë nuk është vënë pikpyetje integrimi i vendit në BE, por thonë se duhet të respektojnë linjat e kuqe të qytetarëve. Nga ana e VMRO DPMN-s rruga euroatlantike e Republikës së Maqedonisë asnjëherë nuk është vënë në pyetje. Qëndrimi ynë është i qartë se është më rëndësishme se Republika e Maqedonisë të hyjë në Bashkimin Evropian, por gjithashtu mbetim në qëndrimin se duhet të respektohen linjat e kuqe të shtetit dhe të qytetarëve. Taravari në Rruga Drejt përsëriti qëndrimin e Aleancës për Shqiptarët, se nuk do të mbështesë ndryshimet kushtetuese derisa përcaktimi 20% nuk hiqet nga akti më i lartë juridik.